Nëse flinim ju natën, jeni më produktiv në punë. Disa kompani japoneze kanë filluar të kuptojnë se punëtorët duhet të flenë të paktën 6 orë për të qenë produktiv. Një nga këto kompani filloi të inkurajojë punonjësit duke i shpërblyer me lekë. Crazy është kompania e planifikimit të dasmave në Tokyo. Ajo njoftoi një sistem shpërblimi për gjumin dhe ka bashkëpunuar me Airwave, një agjenci specializuar në teknologjinë e analizës së gjumit, e cila mund të sun sistemin të monitorimit të tij. Punëtorët që instalojnë aplikacionin Analiza e Gjumit në telefonat e tyre dhe ndajnë të dhënat me kompaninë, do të jenë në gjendje të marrin pikë bazuar në sa orë flen natën. Kompania fillimisht prezantoi sistemin e shpërblimit të gjumit pasi krijoi eksperimenti. Punonjësit që morën pjesë në studim përmirësuan kohën e tyre të gjumit, shëndetin dhe rritën performancën e tyre në punë. Punëtorët që arritën të flenë të paktën 6 orë në natë, së paku 5 ditë në javë, fitojnë pikë që mund të konvertohen në para. Për shembull, nëse aplikacioni tregon se një punonjës ka fjetur minimumin 6 orë në natë për 5 netë në javë, ai do të marr 500 pikë të barazvleshme me 3.8 euro. Nëse ata mund të bëjnë atë 6 herë në javë, ata marrin 600 pikë dhe duke arritur pragun 6 orësh për një javë të tërë, ata marrin 1000 pikë dhe 2 fishin e eurove.